diçka që të kujtohet prej të kalumës, momentin kur i dëgjon tingujt e vallës së shotës, ashtu cila ke kjo? Po, Robi. Ta ti afër Gjakovës ka qenë një fabrike vogël. Aha. Edhe unë tu vallëzu shoten. Po. Për zona, sakatona, edhe me njëherë qysh ma vazh zoti puqin, me njëherë jam qu edhe kom vazhdu. Wow. Alzimin edhe ka qenë aplauzi maj mab njëtën time që kom përjetu. Sa mirë, nuk je lëndu shumë, besoj shumë? Jo. E për temën, valzimi e di edhe jam i bindun që të ki ushqim për shpirt shumë. Për ata tira, për mu ushqim ende është i shpirtit valzimi. Okej. Okay. Robi, valzoj akoma, aha, natë sa mujë.